Elvis, vjojnë shqiptarët e Kosovës si ata besnikët e shëngjinit edhe të bregdetit të Lezhës, apo mund të kemi, po themi, fenomenet të tjera, nacionalitet të tjera që kanë nisur ta frekuentojnë? Cilat janë të rejat në këtë drejtim? Normalisht numri më i lartë i pushuesve janë ato shqiptarët e Kosovës, të cilët vjojnë që t'jenë besnik ndaj bregdetit të Shëngjinit, jo vetëm për pushime, po tashmë ata kanë blerë edhe apartamente, kanë ngritur edhe biznese në zonën turistike të Shëngjinit, janë mbi 50% e bizneseve të cilët janë me pronar shqiptarët e Kosovës, ku ka biznesit që po bën normalisht që ata në vazhdimsi kanë qenë edhe frekuentues të bregdetit të Lezhës dhe kjo po ndodh këtë sezon turistik, pavarësisht se tashmë ka një liberalizim të vizave me shtetin kosovar, që ka jep mundësi që të zgjedhin edhe destinacionet e tjera, duket se ata po vijnë që të qëndrojnë besnik ndaj Shëngjinit për shkak edhe të afërsisë dhe çmimeve konkurruese që ka kjo zonë turistike dhe ata janë pra pushuesit më të shumë, duke zënë 60% të numrit në total, por vitet e fundit Shëngjini ka marrë edhe vëmendje të shtetasve të tjerë europian, por edhe nga vende të tjera të botës, çka dëshmohet pra edhe vërtetohet edhe përmes statistikave të viteve të shkuara. Kemi patur vitin e kaluar mbi 1.5 milion vizitor, pra ose më saktë pushues dhe turist pikërisht në bregdetin e Lezhës dhe ka patur një shifër rekord edhe të shtetasve të huaj të cilët kanë zgjedhur turizmin bregdetar, por edhe destinacione të tjera që të ofron rajoni Lezhës në tërësi, siç është turizmi kulturor, historik, por edhe gastronomik që ka njërë zhvillim të jashtëzakonshëm gjatë viteve të fundit dhe mund të themi se Lezhë është një gërshetim i mirë në këtë drejtim dhe të ofron një turizëm gjithvjetor krahas bregdetit, pra ka edhe destinacionet e tjera duke qenë se ofron një relief mjaft të favorshëm siç është fusha, mali dhe deti, por që nga ana tjetër po shfrytëzohen më së miri edhe nga vendesit për të ofruar edhe shërbime për vizitorët dhe pushuesit të cilët zgjedhin këtë rajon, numri i të cilë është gjithnjë në rritje gjatë viteve të fundit, pavarësisht se kërkohen më shumë shërbime, por edhe investime kryesisht sa i përket infrastrukturës, që siç përmenda unë pak më sipër, problemi është rrugët e ngushta që krijojnë në vazhdimsi trafik të rënduar.